Këshilli Komunal i Kurçovës mbajti mbledhjen e nëndë me radhë në të cilën u miratuan disa vendime të rëndësishme nga fushëveprimi i administratës komunale. Me kërkesë të këshilltarit Takim Sadiku u tërhoq pika e dytë e rendit të ditës, e cila kishte të bëjë për vendimin statutar për ndryshimin e statutit të ndërmarrjes publike komunalesë, i cili deri tek këshilltarët ishte dorëzuar vetëm në gjuhën maqedonase. Këshilli Komunal i Kurçovës fillimisht miratoi raportin për punën financiare për kuartalin e parë nga 1 janar 2022 deri në 31 mars të vitit 2022 të ndërmarrjes publike komunales. Më pas këshilltarët votuan edhe pikat që kishin të bëjnë me miratimin e raportit për llogaritje të dëmit nga fatkeqësia natyrore, zjarreve, propozim vendimin për pjesëmarrje financiare të komunës së Kurçovës, miratimin e raportit kuartal të komunës së Kurçovës. Në fund, këshilltarët votuan edhe ndërhyrjet në planet detaje urbanistike të fshatrave Osoj, Dërgov dhe Mhamude dhe lagjes Balla Mahalla të Kurçovës për shkak të përfshirjes së objekteve pa leje.